Oj, na e kuptojmë që e bën pat kesh, nuk ka që... nuk ka që e shondin, dikon direkt. Unë përgjënsi fjallorin e ki pak banal. Për atë arsye duhesh me pas shumë kujdes se një herë, dy herë, tri herë tolerohet, po dikur më bëhet ball. Jo, kam edhe një javë dishum ma fal. Edhe çka? Dhe sot të harroj që ta bëz. Ajo nuk më harru se bim rënd. Ja, për një me, me për të dhëtë edhe një javë adin. Oj, oj, shë, e qka ke sot një ankesë që e pate? Jo vetë sot, po në përgjësi ditëve. Përgjësi, unë në smuj pëmishë që tu e parja pik. E qka ndodhe sot bre me atë sugjukë se shumë e përmenjë? Tema sugjukë që e pjo vkazoj që kjo fatë miri, si dhe masër që këmë e një minimu son të qëta. Në minimu, minimu. Për 2-3 ditëve, për 2-3 ditëve, zdi aprova që aty dhe qelja për pikqyri sugjukit. Edhe me përti tash na jashtë jena përmashëm. Po. Edhe morë kjo ma boni mamo se... Ju merë mali, po do me thonë për sugjuk. Ju që jetë një ashtë. Po, okej. Edhe tash e morë një cëpë kjo t'ju, ta pse se i duhet tjetër kujna. E sa shkujna i duhet që kjo? Këm ka të regu. Po në se kuptova një, po vjen këshëm dikush. E ta shkushë qaj që ka vjen bërë të fatë mirë? Ta tjetër më sapje, ta shë... A thash që kësë gjukë që borën qëtu, edhe që kësë përgjider, a është për ndi, a është për musafir, thash. E pse ju më kini prit keq, i thash këti në din, e ne se rajt a këta thash jam shtadzon, thash kam qërë nësë gjukë për ata. Edhe më shëri e bërë, edhe i këpi mi, edhe morë. Musë mu ka të rësu për musafir. Po qëtash për qëtash mu, qaj personi që më shëpë, se në të përmi shumë kesh këmi kritiku. A mu i me ditë kush i kam shef bukën prej ojshës. Fatmir, a i kem shef bukë ojshës, a? Asi herë, kur. E qka? Salamën me kam shef. Ta shef se më ba me për. Okej, mu hapet su gjuku dhe salami, po vazhdoj. Po, jo e shumë sa në të rëndësishme për jetesën një të smajo. Problemi është ardisë që ne kemi fitu një budget nga klienti që kemi pas në hotel, edhe me gjithë grupin, nuk ka qenë pare se të vinë të ajshë, ne kemi vendosë që të amorim më të budget dhe të blejme ushqime që do në duhem për të prit një klient. Po. Edhe gjithë kemi rëndë akord që ato ushqime nuk du t'i prej kasni. Përveç ojshës me sa duket. Jo, nuk i fola kesh. Po ti është kënur kuptoj atë që do të thoi unë. Sëpse kështë ardhe re dhe unë nga bova. Sëpse kjo ishte re, duhe mja shpjegu. Po aji nështëta ishte një reagimi i momentit i qasit duke qënë se kam marrë nështëta pak si shumë seriosisht atë pjesën e hotelit edhe kena pas probleme edhe me klientin e fundi që ishte greku. Pasi ma mungun disa ushqime edhe kjo ishte mnyra që reagova pak. Nështë apak si... Jo se reagova kështë ti është të lash me e hongër, po... Edhe ka që ishte... E, apo, ndi është ashtë i trathun që e mure vërsh që ajshja nuk është të zonë? Në fakt, unë e disha që nuk është të zonë, po... Do me thënë, lujta pak rolin gjëja dhe unë që do të thoshin tjerë pas taj pëses na jep su gjuk ne edhe jep ajshës. Okej... Do që dhe thosh është të zonë ti jopë... Mirë... Mirë, punojnë edhe pak të ojshja, kom dëgju që ja ke nismi ja u këqyrë falin banorve. A është të vërtet? A jetu ju këqyrë fal atë jo? Pa, kështu ka hep, me të vërtet ja qëllaj, po ka hep, s'kom qep, po shka me bëhoz. Hajtë kalzën a la ile qap ju thojnë filxonat. Po qërë, këtini ka datë të sana vërtet, po si këm kalzu. Qa ka në? Qa ka kesh, me të vërtet, diqysh na... A jo e mës në apjoj me të që janë prajmë? Jo, s'po du me kalzu. A fitoj, a s'fitoj, tik mës të rikot. S'ki me fitu. S'ka me fitu? Ja. Kuku! Ishte shumë me si Ardis. Ardisa! Me të vërtet, në kima nuk që kime fitu, a? A kemi me fitu? Ardisa, mua më ka pasot unazën, më ka thot...